Pas takimit me kryetaren e komunës së Mitrovicës, vendosi që ullën deri te shtëpia e Evropës, që ndodhet në pjesën tjetër të qytetit, a bëj nëpërmjet urës së Ibrit. I dërguari evropian për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak ecën në mes asaj që nga paslufta është bërë simbol i ndarjes etnike. Më 28 prill, kuvendi komunal në veri të Mitrovicës votoi vendimin për hapjen e plot për qarkullim të urës, duke adresuar kërkesën të qeveria qendrore e Republikës për të mundësuar një gjë të tillë. Por emisari BE-s është për krahas i fort i zgjidhjeve me marrëveshje, me të cilën duhet pajtuar, siç i quan Lajçak, të dyja palët. It's in the hands of the two parties. They need to agree, but është në duart e të dyja palëve, ata duhet të merren vesh. Unë dua që hapja e urës të jetë kontribut për stabilitet më të madh, sesa destabilitet të madh. Kjo është shumë e rëndësishme. Prandaj, gjithnjë po të nësoj se na duhet të shfrytëzojmë platformën e dialogut për të pajtuar për rrugën përpara. Ne nuk duhet të imponojmë një vizion mbi vizionin tjetër. Pas mysafirin nga Brukseli hyrë në një takim e dyrë të mbyllura me përfaqësues të organizatave të shoqërisë civile nga komuniteti serb. Kur e kreu këtë pjesë të takimeve, Lajçak u pyet për atë se çka pret BE-ja rreth zgjedhjeve që u mbajtën me 23 prill për kryetarët e katër komunave në veri, proces ky që nga serbët u bojkotua me të madhe. One expectation that kam vetëm një pritshmëri që ne të gjejmë një aranzhim që nuk do të dërgojë në eskalim. Ky është shqetësimi më i madh në këtë pikë. Por çka në të vërtetë do të thotë kjo? That means there are political representatives. Kjo do të thotë se ka përfaqësues politik që kanë autoritetin dhe ne po bisedojmë me ta dhe ne presim nga ata që do të gjejnë një zgjidhje. Këtë po e diskutojmë ne. Lajçak bëri me dije se këto çështje dhe një listë gjatë me të tjera do të diskutohen të hënën në Bruksel, ku i thirri për takim kryenegociatorët e dy shteteve. Sa kreu këtë pjesë të angazhimit, emisari shkoi për drek për të u rikthyer në shtëpinë e Evropës, ku ka takim me përfaqësuesit e listës serbe. Ky subjekt politik njoftoi se u bisedua për situatën e përgjithshme, sidomos në veri, duke thënë se qeveria në Prishtinë s'do zgjidhen e problemeve me dialog, por me veprime siç i quajnë të njashme. LSJ-ja i tha Lajçakut se kthehen në institucionet e Kosovës, atëherë kur sipas tyre themelohet asociacioni e njësitë speciale të rrihiqen nga veriu.